Luizi sakrifikon shëndetin për të fjetur kjarë rehat dhe të jetë ajo sigurisht mirë me shëndet. Por në mbrëmjen e sotme, Kiara prap përplaset me Luizin për cilin e ti dhe i thot që e ka caruar pa fund. Duket se Kiara Tito jo vetëm që nuk e mbështet Luizin në situatat të ndryshme, por duket se ajo nuk e merë në konsiderat fare pjesën që Luiz e li bëm për të surpriza duratat mundi koha që i kushton asaj, duket që Kiara Tito në raste të shumta të ditës dhe të natës së tyre, ajo i rrezon me zero, për faktin e vetëm sepse ajo mundohet gjithmonë t'i dalë e saja. Dhe jo vetëm kaq, por duket se çdo gjë tjetër shkon më së miri me ata. Por jo vetëm kaq, Kiara Tito dhe Luiz Elli janë dhe çifti më i dashur për publikun shqiptar dhe më i kërkuar në Google ditët e sotme. Është çifti që të gjithë do dëshironin të kishin në krah.